Nektari Gjumas. Prezanton Fondacioni Kur'anit. Gjumaja, dita më e bukur e javës. Gjumaja, simboli i unitetit të muslimanëve. Gjumaja, koha e të shkuarit më pranë Allahut. Gjumaja, lulishte me lule të shumta e të ndryshme, me të cilat zbukurohet shpirti. Eja një çdo të gjuma të shëtisim me kopshtin e mbushur me dije dhe të mbledhim bashkë nektarin e luleve të saj e të kënaqemi me to. Çdo ditë të gjuma jemi me ju nëpërmjet emisionit Nektari Gjumas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa Nabiyina Muhammad wa ala ahlihi tayyibin tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala jami'i al-anbiya illahi wal mursalin. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit më shpëlotet. Falënderimet më të sinqerta janë vetëm për Allahun e madhëruar. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut xhaleshanhu. Të nderuar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju. Kurani i shenjtë është fjala e përjetshme e Allahut të madhëruar. Libri i udhëzimit që ndriçon mendjen, pastron zemrën dhe e fton njeriu të meditojë mbi madhështinë e krijimit. Kurani nuk është vetëm një libër që përcjell urdhra, ndalesa dhe rrëfime historike, por është një thirrje e vazhdueshme për të vëzhguar universin, për të reflektuar mbi krijimin dhe për të zbuluar urtësinë e pafundme që Allahu ka vendosur në çdo krijesë. Në shumë ajete, Kurani e drejton njeriu të shikojë drejt qiellit, tokës, maleve, detet, bimët dhe vetveten, duke e ftuar të kuptojë se pas këtij rrekulli të përsosur, qëndron dora e krijuesit të gjithdijshëm. Sa më shumë që njeriu avancon në dije dhe zbulon ligjet e natyrës, aq më tepër kupton se universi nuk është fryt i rastësisë, por një krijim i ndërtuar mbi urtësinë, ekuilibër dhe mas të përkryer. Për këtë arsye, shumë prej ajeteve të Kuranit që flasin për krijimin, vazhdojnë të jetë objekt meditimi dhe studimi deri në ditët tona të sotme. Këto ajete nuk synojnë të shndrojnë Kuranin në një libër shkencor, por ta zgjojnë mendjen e njeriut, ta nxisin të kuptojë të vërtetën dhe të forcojë bindjen se çdo gjë në këtë univers është shenjë që dëshmon fuqinë, diturinë dhe mëshirën e Allahut të madhëruar. Të dashur vëllezër dhe motra, do ju ftoja të ndiqnim së bashku për ditën e sotme ajetet e fundit të sures Isra në emisionin Nektari Gjumas të për sot. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshirëplotit. Ne e kemi shpallur Kuranin me të vërtetën dhe ja kemi zbritur me të vërtetën. Ne të kemi dërguar ty o Muhammad sallallahu alaihi wasallam vetëm si përcjellës së lajmeve të mira dhe paralajmërues. Ky është një Kuran që ne e kemi ndarë pjesë, që ti t'ua mësosh njerëzve pak nga pak, duke e shpallur atë kohë pas kohe. Thuaj, besoni në të Kuranin, apo nuk besoni? Ata që u është dhënë dijenia para shpalljes së tij, bien në sejdë me fytyra për tokë, kur ai u lexohet, dhe thon: Qofti lavdëruar Zoti ynë. Me të vërtetë, premtimi i Zotit është plotësuar. Ata bien me fytyrë për tokë, duke qarë, dhe ai, pra leximi i Kuranit,
u arrit për uljen. Thuaj, thirrni Allahun ose thirrni të gjithë mëshirshmen, me cili do emër që ta thirrni ju ata. Ai ka emrat më të bukur. Gjatë namazit, mos lexo Kur'an me zë të lartë dhe as me zë tepër të ulët, por kërko një rrugë të mesme. Thuaj, çdo lavdë dhe falënderimi përket Allahut, i cili nuk ka birë, nuk ka ortak në pushtet dhe nuk është i pafuqishëm, që të ketë nevojë për ndihmës dhe madhëroja atë, duke ngritur lart madhështinë e tij. Të dashur vëllezër dhe motra, në emisionin e ditës së sotme do ju ftoja të ndiqnim temën Kurani dhe sekretet e krijimit. Kurani i shenjtë në shumë prej ajeteve të tij ka folur për ligjet e universit, rregullat e natyrës, trupat qiellor dhe çështje të tjera që në fillimet e Islamit nuk kishte mundësi të njiheshin përveç se përmes shpalljes hyjnore. Disa prej këtyre ligjeve mund të kenë qenë të njohura për grekët e lashtë ose për popuj të tjerë që kishin njohuri shkencore, por në atë kohë përgatishulli arabik ishte larg këtyre njohurive. Ndërsa një pjesë e asaj që ka njoftuar Kurani u bë e qartë vetëm pasi shkencat u zhvilluan dhe zbulimet u shtuan. Kurani ka treguar kujdes dhe urtësi në mënyrën se si ka paraqitur të gjitha këto çështje që i citova më lart, pra për sa i përket ligjit të universit, rregullat e natyrës, trupat qiellor dhe çështje të tjera për sa i përket krijimit. Për disa prej tyre ka folur qartë dhe hapur, aty ku ishte e përshtatshme, ndërsa për disa të tjerë ka bërë vetëm aludime dhe shenja për njerëzit. Kjo sepse disa prej këtyre realiteteve ishin përtej aftësisë së të kuptuarit të njerëzve të asaj kohe. Prandaj, urtësia kërkonte që ato të përmendeshin në mënyrë të tërthartë, në mënyrë që kuptimi i tyre të bëhej i qartë për njerëzit e epokave të ndryshme, kur shkenca të përparonte dhe zbulimet të shtoheshin. Ndër sekretet që shpallja hyjnore na ka zbuluar dhe që me kalimin e kohës kanë tërhequr vëmendjen edhe të studiuesve, është rregulli i jashtëzakonshëm që Allahu ka vendosur në krijimin e çdo gjëje. Kurani na fton të mos e shohim natyrën si një rastësi, por si një sistem të ndërtuar me urtësi, mas dhe ekuilibër të përsosur. Allahu i madhëruar thot: Bismillahirrahmanirrahim. Dhe në të, pra në tokë, kemi bërë të mbi çdo gjë me mas të caktuar. Ajeti 19 i surës Hijr. Pra ky ajet fisnik e drejton njeriu të meditojë mbi rregullin e përsosur në botën bimore. Ai na kujton se në krijimin e Allahut nuk ka asgjë të rastësishme apo të çrregullt, por çdo gjë është e përcaktuar me urtësi dhe mas të përkryer. Shkenca moderne ka vërtetuar se çdo lloj bime përbëhet nga elemente të posaçme në masa të përcaktuara. Nëse njëri për këtyre elementeve do të shtohej ose do të paksohej, do të krijohej një përbërje tjetër dhe do fillonte kaosi. Raportet dhe përmasat ndërmjet këtyre elementeve janë aq të sakta dhe precize dhe të imta, saqë përcaktimi i tyre kërkon matje jashtëzakonisht precize, madje me mjetet më të sakta të njohura nga njerëzimi. Një tjetër shembull i urtësisë së Allahut në krijim është procesi i plenimit të bimëve. Një proces ky që për shumë shekuj mbetej i panjohur për të gjithë njerëzit. Kurani i shenjtë referohet këtij realiteti me fjalat: dhe ne i dërguam erërat si plenuese. Ajeti 22 i surës Hijr. Ky ajet fisnik na nxit të vëzhgojmë një proces të fshehtë të natyrës, i cili zhvillohet çdo ditë para syve tanë, por që vetëm me zhvillimin e dijes shkencore është kuptuar dhe më qartë ajo çfarë po ndodh. Megjithse komentuesit e hershëm të Kuranit e kanë interpretuar fjalën lewaqih, pra plenuese, edhe me kuptimin e bartjes, duke lidhur me rreth dhe shiun, shumë studiues bashkohor kanë tërhequr vëmendjen se ky ajet, pra ajeti 22 i surës Hijr, mund të përfshijë dhe procesin e plenimit të bimëve. Në dritën e zbulimeve dhe studiuesve të botanikës, kuptohet se prodhimi dhe frytëzimi i shumë pemëve
dhe bimëve varet nga pranimi, i cili në shumë raste realizohet pikërisht përmes errave. Kjo ndodh te shumë bimë dhe pemë, si kajsia, pisha, shega, portokalli, pambuku, bimët drithërore e shumë të tjera. Kur piqen kokrat e polenit, qeskat që i përmbajnë ato hapen dhe poleni shpërndahet nga era, duke rënë mbi pjesët femërore të luleve dhe duke realizuar kështu procesin e pranimit. Po kështu, Kurani tërheq vëmendje edhe ndaj një ligji tjetër të përgjithshëm të krijimit, ligjit të çiftësisë. Duke parë që Allahu i Madhëruar në mënyrën më të bukur ne e ka shpjeguar në Kur'an dhe na e ka dhënë si fakt, si argument, por kërkon prej nesh që ne ta lexojmë ato si argument dhe të zhvillojmë dhe më shumë kërkimet tona në jetën e kësaj bote ku ne jetojmë, që ta vërtetojmë atë argument i cili është i vërtet, por që neve t'ia vërtetojmë edhe të tjerëve në bazë të studimeve dhe në bazë të kërkimeve në këtë jetë. Allahu thot në surën Ra'd në ajetin e 3 se dhe prej çdo lloji frutash ai krijoi në to 2 çifte. Ky ajet na kujton se krijimi i Allahut mbështetet mbi një rend të përsosur, ku shumë krijesa ekzistojnë në çifte sipas urtësisë së tij. Po ashtu Allahu i Madhëruar thot në Kur'anin e Shenjtë, Bismillahirrahmanirrahim. I lartësuar qoftë ai, pra Allahu, që krijoi të gjitha çiftet, nga ato që mbin toka, nga vetë njerëzit dhe nga gjërat që ata nuk i din. Ajeti 36 i surës Yasin. Pra ky ajet zgjeron horizontin e mendimit të njeriut. Ai nuk kufizohet vetëm tek ajo që njeriu njeh, por i kujton se në univers ekzistojnë krijime dhe ligje të shumta që ende nuk janë zbuluar. Sa më shumë që përparon dia, aq më shumë njeriu kupton se njohuria e tij mbetet e kufizuar përballë diturisë së pakufishme të Allahut. Një tjetër prej çështjeve që kanë tërhequr vëmendjen e studiuesve është mënyra se si Kurani e përshkruan tokën. Allahu i Madhëruar thot në Kuranin e Shenjtë, ai që e bëri për ju tokën si një djep. Dhe ky ajet gjendet në 2 sure, në surën Taha në ajetin 53 dhe në surën Zukhruf në ajetin e 10 të kësaj sureje. Ky përshkrim i bukur e paraqet tokën si një vend të qetë, të përshtatshëm dhe të sigurt për jetën e njeriut. Disa studiues kanë parë në përdorimin e fjalës mahdan, që do thot djep, edhe një aludim të hollë për lëvizjen e tokës, ashtu si djepi që lëkundet me butësi duke i dhënë qetësi foshnjës. Kjo është një prej çështjeve që studiuesit e shumë të bashkohor e kanë konsideruar si një nga shenjat e mrekullisë shkencore të Kuranit. Ata theksojnë se Kurani i Shenjtë nuk e shpreh drejt për drejt këtë çështje, por përdor një shprehje të zgjedhur me urtësi, e cila lejon njeriu të meditojë mbi madhështinë e krijimit të Zotit. Ashtu si djepi është vend të rehatie dhe qetësie për foshnjën, edhe toka është bërë vend badim i përshtatshëm për jetën e njerëzve dhe të gjithë krijesave. Lëvizja e saj e rregull mundëson alternimin e ditës dhe të natës, ndryshimin e stinëve dhe vazhdimsinë e jetës mbi ta. Në këtë mënyrë, ajeti fisnik e fton besimtarin të shohë përtej pamjes së jashtme të gjërave dhe të meditojë mbi urtësinë e Allahut dhe në krijimin e Zotit një dhe të vetëm. Sa më shumë që njeriu studion ligjet e natyrës, aq më tepër shtohen arsye për të lavdëruar krijuesin dhe për të pranuar se çdo gjë në këtë univers është vendosur me dije, urtësi dhe mas të përsosur. Të dashur vëllezër dhe motra, në Kuranin famëlart ndodhet një ndër sekretet që Kurani ka zbuluar 14 shekuj më parë është ekzistenca e një kontinenti tjetër. Allahu i Madhëruar thot: Zoti i 2 lindjeve dhe Zoti i 2 perëndimeve. Ajeti 17 i surës Rahman. Ky ajet fisnik i ka angazhuar mendjet e komentuesve të Kuranit për shumë shekuj dhe ata kanë dhënë interpretime të ndryshme në lidhje me ajetin 17 të surës Rahman.
Disa kanë thënë se me 2 lindje dhe 2 perëndimet që përmendet në këtë ajet, nënkuptohen lindja dhe perëndimi i diellit dhe lindja dhe perëndimi i hënës. Të tjerë kanë thënë se bëhet fjalë për lindjen e diellit në verë dhe në dimër, si dhe perëndimet e tij po ashtu në këto 2 stenë. Por, me sa duket, ajeti aludon për ekzistencën e një pjese tjetër të tokës në anën e kundërt të globit, ku lindja e diellit për ata përkon me perëndimin e tij për ne. Këtë e mbështet dhe fjala e Allahut të Madhëruar, ku thuhet: Bismillahirrahmanirrahim. As sikur ndërmjet meje dhe teje të ishte largësia e 2 lindjeve, sa shok i keq që je. Ajeti 38 i surës Zukhruf. Nga kuptimi i dukshëm e këtij ajeti kuptohet se largësia ndërmjet 2 lindjeve paraqet largësi më të madhe të perceptueshme. Prandaj, sipas këtij interpretimi, nuk mund të bëhet fjalë për lindjen e diellit dhe të hënës, as për lindjen e verës dhe të dimrit, sepse distanca ndërmjet tyre nuk është largësia më e madhe e mundshme. Prandaj, domosdoshmërisht, këtu synohet largësia ndërmjet lindjes dhe perëndimit. Kjo nënkupton se perëndimi për një grup njerëzish është lindje dhe për një grup tjetër në anën tjetër të tokës. Sipas këtij interpretimi, ajeti tregon për ekzistencën e asaj pjese të globit që nuk ishte zbuluar ende në kohën e zbritjes së Kuranit dhe që u njoh vetëm pas shumë shekojsh. Përsa u përket ajeteve që përmendin lindjen dhe perëndimin në trajt të njëjës, qëllimi është vetë lloji ose drejtimi i lindjes dhe i perëndimit, si në fjalën e Allahut: Bismillahirrahmanirrahim. Allahu t'i përkasin lindja dhe perëndimi. Kudo që të ktheheni, aty është fytyra, drejtimi dhe prania e Allahut. Ajeti 115 i surës Bekara. Ndërsa ajetet që përdorin trajtën dyësore, pra 2 lindje dhe 2 perëndime, interpretohen si aludim për pjesën tjetër të globit toksor. Kurse ajetet që përdorin trajtën shumës, lindjet dhe perëndimet, kanë për qëllim shumëllojshmërinë e lindjeve dhe perëndimeve sipas vendeve dhe pjesëve të ndryshme të tokës. Prandaj të dashur vëllezër dhe motra, Kurani famëlart është një piknisje për ne që të kuptojmë se çfarë ka dashur Allahu xhaleshanuhu të na jap mesazhin e tij përmes ajeteve kuranore. Pra, Kurani është piknisja jonë drejt botës më të bukur, drejt argumenteve të Allahut të Madhëruar, drejt njohjes së Zotit të gjithësisë. Prandaj të mbështetemi në fjalën e Allahut dhe të duam që çdo ditë më shumë të shtojmë sa më shumë dijen rreth argumenteve të Allahut xhaleshanuhu dhe të krijimit të tij në këtë botë dhe të bëhemi për atyre të cilët e kërkojmë dijen, duam ta përditësojmë atë në jetën tonë dhe ta shtojmë sa më shumë atë dhe të jemi për atyre të cilët themi, dëgjuam fjalën e Allahut dhe u bindëm ndaj saj. Në këtë momente të nderuar dëgjues dhe shikues, si fillim duke ju uruar një xumë të begat dhe duke ju lënë në mbrojtjen e ndihmën e Allahu xhaleshanuhu, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju. أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. O ju që besuat, kur bëhet thirrja për namaz, ditën e xumas, esni shpejt për aty ku përmendet Allahu, dëgjojini hutbën, falni namazin, e lini shitblerjen. Kjo është shumë më e dobishme për ju nëse jeni që e dini. Ashhadu an